ti po thua që normalisht prokurori mund dali ashtu si thot Ilir Meta. Apo jo? Që ky prokuror ka bërë kërcënime, ka bërë oferta, ku duhet i zoti Meta etj etj. A ka ndu një kontakt zoti Meta nga këto ambasada të që të shqetsohen në lidhje me këto kërcënime që janë bërë ndaj politikanit Meta? Nëse do të ndiqe një, ja, sepse unë e nis nga fillimi, jo nga fundi. Nëse ky SPAK do të nisë rregullisht procesin ndaj Berishës, do i kishim këtë rezultat sot në pra çështje? Në asnjë mënyrë jo. Dakor, pse? Sepse procesi i rregullt, jo me dy standarde, me një standard, thotë ligji, është garancia që të mos shkeles lirinë drejta dhe një proces të rregullt ligjor. Në kushtet e dy standardeve, procesi bëhet jo i rregullt ligjor dhe atëherë i kalon në kalendarin politik. Po si ka mundësi që gjithkohës, pyetja ime është gjithmonë kjo. Gjithmeta si ka mundësi që kur flet zoti Berisha, ata mbarojnë dhe mbrojnë SPAK-un dhe mbrojnë institucionet. Kur flet Meta, ata prapë mbrojnë institucionet, ndërkohë që këta janë viktima. Çfarë ka ndodhur? Ka komplot ndaj Metës dhe Berishës për gjithë këtyre ndërkombëtarëve? Kjo është pyetja që po të them. Dëgjoj mua. Si do hapet rruga për 2025 me Berishën në shesh? Po kush do ta hapi këtë? Si? Ndërkombëtarët. Ja pra SPAK-u atë punë po bën mërbur. Po mirë pra, këta ndërkombëtarët duan ta hapin. Pra, ore, kaq bio pi. Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Bashkimi Evropian. Nuk e kuptoni këtë. Si se kuptoni këtë mërbur? Pra, janë bërë gjithë bota perëndimore, është bërë gardh që të mos e lëri Berishën dhe Metën të vinë në pushtet. Senatori i Tiranës ishte njëri bëri një pikturë Lopa dhe Bari dhe e kishte letër të bardhë. I tha kush Lopa, kush Bari, Henri Lopa tha. Po Lopa ne iku. Tashi, inicijatori i Tiranës është kështu, Lopa dhe Bari. Dhe prokuroria nuk guxon ta thrasë ta pyes personin. Prokurorishka? Jo, Gudaj, po të pyes. Në interes të kujt është ky veprim? Po pyes në cilësinë e në cilësinë e një njeriu politik. Po më krimi drejtësi nuk është veprim, është mos veprim. Aleatët tan perëndimor janë bërë gard që Berisha dhe Meta të mos vinë në pushtet. Çiko. Çfarë po ndodh? Të huajt, shikoj. Tani jemi para, jemi para. Të huajt një politik nuk duan destabilizim në territorin. Pra, ata që të huajt duan të mbrojnë Erion Velin. Arti ushtarak thot, fati i luftës vendoset në tokë. Ambasadorët nuk janë tokë. Janë ajër. Didi, se çfarë bëjnë? Ashtu. Kështu që ti themi ça gjëra të vërteta se njerëzit nuk duan parrulla. Avokat, ka qenë maksime dikush me kjo, se në kushtet e inteligjencës artificiale, fati mund vendoset e nga Marsi tani. Nuk qëndronë në ajo. Jo, jo, nuk qëndronë në ajo. Fjala që në këtë botë lajnë të gjitha nuk ka ndryshuar. Shika. Nuk po dalim nga orbita. Ne jemi në raporti me ju në këtë diskutim. Nuk ka jetë në Mars. Më falë, raporti me ju në këtë panel është një evidentim i paradoksit se ju jeni një avokat politik që bëni pretensë për një politikan në rastin konkret. Dhe unë tash kam dhe informacionin dhe aftësinë për ta bërë. Dakor, informacionin atë operojmë. Edhe ligjin që e normon këtë marrëdhënie. Por ju sot këtu bët një qasje që është nuk është informacion, në fakt është një lloj, le të themi, ngasmimi politiko-publik, se ju thoni ka tre spake. Ndërkohë që jo, një godinë është. Po një godin komër, po. Po jesh një godin me tre trupa, thoni ju. Në më kjo është iluzion. Po pa tjetër. Aluzioni që vën ju. Unë me ndoj që kjo është... Të cilët unë e nga të smojnë njëri tjetëm, se arroba pa dhe këtë. Unë nga të smojnë njëri tjetëm. Unë e di që kjo është një qasje uazuar nga mjedisi politik. Ju e dini edhe me ndoni si unë, pa marësisht se... Unë interpretoj të shqizom janë në pozitë në kime të analistit, nuk jam dhe të opinionistit, nuk jam... Do kemi adresat ndryshme? Jo, ju, për në tryes keni tjetër status, dhe sa dini nga dera keni status tjetër. Jo, jo, shkëm. Po të statusin e avokatit. Jo, po pa tjetër. Ore, unë e kuptoj shumë mirë që jeni në rastin e personit që mund të jeni mbrojtës edhe i të kundërtave. Sepse klientët e tu mund të jenë të kundër dhe... Më thuaj dy, më thuaj dy. Aftësia për ta bërë këtë... Po pra, është aftësia e profesionit... Më thuaj dy që unë i kam mbrojtur që kanë qenë kundërshtim me njëri tjetrin, se të shqit gjokë e që të disi një gjë. Unë, mund këmë komunikohet përkatësia e personit që kanë mbrojtur. Jo, s'kam iluzione. Komunikohet dispozita për cilën. A i mund të akuzohet, ose në rrasin kur është akuzuar. Tani, kjo është debat kot. Tashi, jo, po të debat e apetis, apa unë. Jo, pra, unë bëra, po ti kujton se... Tashi, po jo, ti, qiko, zgjuarësia jote është kjo, që ti e merë fjallën në emision për mua, duke që në prezent,
Kjo e diku mund ndodh, kur rastet e gjykimit të mungesë, sepse mos je mund, ti mund të thuash çfarë të duash. Jo, jam unë jam këtu. Ta përfundoj se jam në 2 minuta të fundit. Unë jam korrekt për mua, unë këtu. Ta përfundoj çipa se jam në 2 minuta të fundit. Ti shëron dy atribute. Sepse në këtë panel mi shërove dy atribute, të avokatit dhe të zgjedhurit partiak. Dhe kjo është një gjë vërtet. Kjo është prapambetje. Absolutisht, nuk e trajtoj si till. Padyshim. Okej, ecim. Kam të drejtën ta bëj? Po patjetër. Si? Vazhdojmë. Jo, në këtë pikë të kisha anti-inteligjencë. Përfundohet si pat lutem. Unë nuk jam dakord me qasjen e avokatit kur thotë që ky institucion, dhe kjo është një tendencë e politikës për të politizuar institucionalizmin shqiptar. Se jam avokati jot, po të marrësh qoftë larg avokati do bish dashuri me mua. Dakor. Po skemi, nuk jemi jo. Më duhet, çipa, më duhet ta mbyll. Kam dhe një pyetje të fundit për Gencin, përpara se për avokat Genc Gjokut. Për ta mbyllur. Tani se tash ndryshoj cilësi. Domethën, luan në dy fusha gjithmonë Genci, edhe the mirti, është edhe politikan dhe luan mirë edhe aty, po luan edhe si avokat. Jo, jo, patjetër. Ku do diskutoj? Larg qoftë. Në rast se Ilirmeta merret i pandehur, do të jesh avokati Ilirmetës siç je dhe avokati Sali Berishës? Kjo është pyetja e fundit që kam. Jo. Në fakt, unë kam thënë diçka që unë gjatë gjithë kohës, për shkak vetë reminiscencës time si ish prokuror, e konsideroj veten avokat sulmues, avokat mbrojtës. Kështu që unë jam në kratë Zotit Meta, me proces, pa proces, dhe kjo pyetje besoj që ishte përmbyllje. Po nuk do të thënë nuk sjell në një vizë. Po ja bën avokatin para se ta marrin jo, pandehur. Nuk, shiko, nuk do të mbrin dot, po ja garantoj këtë që të godasin Zotin Meta sepse nuk ka absolutisht janë shteruar të gjitha, do të themi kuriozitet vetëm. Çështja e Qes Dias bazohet, ju e dini që ka pas një person të pandehur, a i ka bërë dënimi dhe ka dalë. Dhe në gjyqin e ati personi, kallëzuesi Romeo Cara, në nënbetim në gjykatë dhe thot, e pyes, me kë politika më punon ti? I thot Kastrioti Ismailit Romeo Cara, dëshmitari. I thot e unë merem me të huajt, me Amerikanë, me këshu, nuk merem me politikan. Po kë person, bas gjyqit, bën kallëzim. Ta shi kë person, me cilin ngrihet e gjithë kjo histori, ose ka kallëzim të rrem, ose ka dëshmi të rreme. Pra, me këtë duhet marrë në njërën anë ose në tjetërën. Ky është procesi. Ky është procesi. Sepse seriliteti juridik i provës... Si pas jush, gjithashtu është një rigjë... Kush të nështë seriliteti juridik të provës e kontaminon procesin, a i proces ka marrë fund. Dhe të duan të imaginojnë, qiko, a disi përbëjnë të ati... Është një meme, thoshtë. Nuk po pyesim, a do e dënojnë apo jo Ilir Metën? Ta prokuror... A do të marrin apo jo pandehur? Kjo politikë dhe këta prokuror në bashkëpunim... Më ke dalë dhe konkluzionet... Prit, po pra, po s'ka nevojt... Ore, po pyes, jo a do e dënojnë, a do e marrin pandehur apo jo? Këta prokuror për vrasin mëndjen, i thoshtë e njëri një meme shumë e bugur. Pse po me ndohesh, i thoshtë, shoku shokut? Po me ndohem, i thasë, si pare që kom menti fusë në bankë. Edhe këta, e kupton? Në men e kanë, po në bankë si fusin do të, se s'ka, se nuk eksiston, është empty, është bosh, e kupton? Që Zoti Meta nuk ka qështje... Zonjën Monika? Si, zonjën Monika. E, shikon, në qëfëse ju do filoni të... Në qëfëse do filoni të besoni të përgjësia kolektive. Jo, Monika si kanë marrë celularët, të jëmër një athirën në spa. Celularët, gjëmua, celularët mund të meret, ma. Celularët mund të meret kujdo, e kupton? Ska në i problem kjo. Varë që a gjenë në brënda është puna. Tashi, ja, po shiko. Tashi, hetimi është sekret. Njëherë do një sekret hetimin, njëherë pasat do një të heqin dhe robat e banjës. Jo, sekret me sekret, si që ka një gjithu në... Dhe ju lutem për të juftoj një emision tjetër, për standart. Kur të shikojmë gjëra më tepër, do flasim prap me avokatin.